Nga ana tjetër, Serbia tani po kërkon një zgjidhje e cila bazohet në kompromis në mënyrë që kjo situatë gjej rrugdalje. Presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se Serbinë pret betejë më e vështirë politike, ndërkaq që edhe ish negociator serbis mendojnë se zgjidhja duhet të arrihet përmes dialogut. Pas zhvillimeve të një natë më parë në veriun e Kosovës, Beogradi zyrtar vlerësoi se për qetësimin e situatës është e rëndësishme që dialogu të vazhdoj për të gjetur një zgjidhje për qështjen e targave dhe reciprocitetit. Partia e Vučićit po shpreson se me dialog mund të gjendet një zgjidhje. Meni drago da je... Më vjen mirë që pas reagime të ndryshme u tërhoq vendimi dhe shpresoj që Prishtina më në fund do të vendos për një dialog dhe një zgjidhje kompromisi. Ish negociatori serb në dialogun Beograd-Prishtin, Borko Stefanović, thot se roli i SBA-s në shtyrjen e implementimit të vendimeve të qeverisë së Kosovës ishte vendimtar, por se kjo nuk do të thot se problemi është zgjidhur. Nema drugog načina. Nuk ka rrug tjetër, është shumë mirë që të dyja palet të vazhdojnë dialogun në Bruxelles. Të gjithë duhet të jenë të vedishëm se çdo goditje në gjoksin e rrejshëm patriotik do të kthehet kundër serbëve që jetojnë në Kosovë. Për këtë mendoj se duhet bërë thirrje për maturi dhe për mbajtje, tha Stefanović. Ndërsa deputeti i vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë, Shaip Kamberi, e përshëndet vendimin e autoriteteve të Kosovës, derisa fton serbin që të mos keqpërdor serbet në veri. Duhet të përshëndes vendimin e kryeministrit Albin Kurti, që këtë çështje të shtyjë për edhe për një muaj, për një vendosje përfundimtare, dhe që është ardhur deri tek konstatim dhe deri tek qendrim, pas konsultimeve me Shtetet e Bashkuara dhe me qytet ndërkombëtar që i ka Kosova. Përpres që pas konsultimeve që duhet bën, të gjendet një rrugë dhe kjo situatë e tanishme e cila po mbretëron në verin e Kosovës, faktikisht duhet ndërpritet të keq përdoret nga autoritetet në Beograd, cilat keq përdorin nevojat serbe atje dhe tentojnë të tensionojnë situatën. Gjithë kjo dëshmon se është koha për të ardhur deri te një marrëveshje e cila përfundimisht do të stabilizojë raportet dhe do t'i normalizojë raportet mes Kosovës dhe Serbisë, sepse kjo po e mban peng gjithë Ballkanin perëndimor. Presidenti Vučić tha se tani duhet bërë përgatitje për dialog për të ardhur deri tek një zgjidhje bazuar në kompromis, dhe se sipas tij Serbinë pret betejë më e vështirë politike.